I shpërtiri Elbasanas Bujar Gogunja ka ndëruar jetë pas një beteje të gjatë me një sëmundje të rëndë. Gardiani Elbasanas është një nga emrat më të mëdhenj të portës shqiptare, pasi ishte i pari që vendosi rekordin në 11 ndeshjeve pa pësuar gol, ndërsa në lidhje me largimin e tij nga jeta ka reaguar në një postim në rrjetet sociale edhe presidenti i FSHF-s Armand Duka. Duka shkruan se pak minuta më parë mora lajmin e trisht se miku im i mirë Bujar Gogunja, portieri i madh i Elbasanit i viteve 80, njeriu i mençur e fjalpak u nda nga jeta pas një beteje me një mundje të rëndë. Ish portieri i Labinotit kampion të sezonit 1983-1984, ishte pjesa e brezit të ardhur të futbollit Elbasanas, që sollën emocione të mëdha në të gjithë futbollin shqiptar. Bujari ishte një ikonë e Portos dhe do të kujtohet gjithmonë për rekordin e tij, prej 1037 minutash pa pësuar asnjë gol. Ai mbetet një frymëzim për brezat e rinj dhe kontribuoi për qytetin e tij, si dhe trajner portierësh tek Elbasani kampioni sezonit 2005-2006. Në këto momente të vështira për familjen dhe miqtë e tij të shumë, gjejmë rastin të shprehim ngushëllimet më të ndjera për humbjen e njeriu të tyre më të dashur. Kujtimet që kalon do të jenë gjithmonë të paharruara. Preu në paqë Bujar do të na mungosh të gjithve e mbyll postimin e tij, preu i FSHF-s. Imazhet për ish futbollistin Elbasanas janë mbajtur sot në stadiumin Elbasan Arena, ku qindra sportdashës e kanë nderuar.